mira, për të vepruar. Ne kemi qenë pjesë e lëvizjeve, do më thonë, në politike edhe jashtë parlamentit, edhe pse kemi qenë si subjekt në parlament, do më thonë, është një vërtit. Mirë po tash një gjë du të kuptojmë se ne në fakt më jemi në vit zgjedhor. Dhe çdo lëvizje në rrugë mund të keq kuptohet dhe keq interpretohet nga, natyrisht nga të tjerët. Pra ndaj, ne e opcionin e rrugës, do më thonë, e kemi lonë në randë të dytë për arsye se ka hapësirë të mjaftueshme të komunikimit me masat e gjëra, me votuesit e të gjithë partive politike përmes domthonë edhe natyrës së emisionit tuaj dhe unë po mendoj se në këtë situatë gjeopolitike domthonë dalja në rrugë e cilës do forcë politike domthonë për kauza të mëdha mendoj se mund të kesh përdoret domthonë edhe nga kundështarët e shtetit të Kosovës. Priashtu që Albini e ka bon, sepse ai i ti lonsht, nesë kur del në opozit prape bon, se ai nuk mërzitet për Kosovën. Se po, në një moment e tha, se tashmë nuk ka hapësirë për protesta, tha njerëzit që bënin protesta dikur tash u theqin vendin, pra nuk, duke lënë në kuptohet që asë nuk ka arsye. Jo, maron të rra, onë të mashtru dy vetë, për protestave janë qeveri, qirat i kalon rrugve, janë të nëu bashkan gjitë në djetëve, pa nese tash ai ka drejt me rra, se ai ka rra, vazhdimisht edhe që po rajka dhe tash ati, ai nuk të regoj sot kënë spital, atë qenin të palë të dera spitalit që e ka përdorën para 3 vjetë e po edhe nuk e përmandi. Dëmëdhënë, unë nuk mu i mëra tash në nivelin e Albinit edhe me mashtrimet e ti, a u tonë. Problemi jo është se qytetari Kosovës një gjon tashmo është bindun, se Kosova nuk qeveriset me pralla e mualife e demagogji. Kosova qeverises me punë. Në Kosovë tashmë kemi subjekte po, politike. Po, për të një Berisha, mendojnë që njëtë në kohë qytetarët po mendojnë se edhe kjo opozit nuk arrin të mund Albinin me këtë formë të operimit. Nuk është të vërtet, se pra, ashtë ju keni fjallën, për një pjesë qytetarëve që mendimin kritike kanë të kufizun dhe jo, po flasin se vota është reflektim pra edhe punës të opozitës. Sigurisht se është reflektim. Unë thash, nëse para 3 vjetë ai ka pas hapësirë për me rrajnë edhe me mashtrue, sot nuk ka hapësirë. Sepse, unë thash, mrapa Fatmirit edhe Ramushit në këtë rast qëndrojnë veprat mdhaja, ndërsa mrapa Albinit çka qëndron? Po, veç ura së aradronit, ndoket ja 3 metre ka bon i ur. Edhe problemi qëndron unë me noj, se qytetarët kësisoj du të shishojnë, pa më varsish në gjyrës politike, mojt, e djatë. Kur ti përveç këtyre investimeve infrastrukturore, që nuk është se është mburur fort me to, por veriun e ka pasur në fokus. Dhe që ka bon veri e burë? Vetëm po flasë që ndrimi ti pra ka tjetërsuar krejt situatë. Ka bon akrobacione politike të cilët akrobacione, do më dhënën, e kam futën në Kosovën në nësaksione, do më dhënën, të perëndimit. Do më dhënën, këto janë gjona. Ne në Shqiqo, unë e di që ai manipulon me njerëz, sepse thash, ka kogja qytetar me mendim të kufizum kritika, e ka qitë një flamur, po mirë po nuk të rëgonë se 500 flamurat Kosovës të cilët sërbët i kam pasë në përshtëpi, i ka gjujtë në rrugë. Pra unë nuk jem që ne du të më marrë me simbolika, për fatin e keqë, ende kemi të tilë që ju pytni për atë domodin në kategorit të njerëzve dhe me cilët vazhdojnë të manipulon mazhëronca, por gjithsesi me kalimin e kohës, unë po besoj se tashmë të gjithë jenë bindun se domodin shteti nuk qeveriset me fjalë edhe me recitime të poezive për bojlera e filtera. Zonë Berisha, jemi krejtë në fund të